Shikoj se ABC News, ju përshëndes, unë jam Fabela Hoxha, jemi së bashku në Shqipëri sot, ku sigurisht do të fokusohemi tek zhvillimet më të rëndësishme të deri tanishme. Do të nisim me atë se çfarë ndodhi në seancën e sotme plenare, ku në fakt është ndoshta seanca më e rëndësishme, ku do të diskutojë nen për nen buxheti i vitit 2024. Por, çfarë ndodhi? Si u zhvillua dhe cilat kanë qenë prenoncimet e të dyja palëve pas përfundimit të seancës, pasi duhet ta theksojmë kjo seancë që vitet e kaluara ka qenë një seancë maraton, ka zgjatur vetëm 7 apo 8 minuta. Kolegja e Siona Konomi ka ndjekur nga afër të gjithë procesin e seancës së sotme dhe të votimit të projekt buxhetit. Lidhim në këto mendje për na treguar pak më tepër. E Siona, të përshëndes, si nisi seansa e sotme, një seancë ku i pranishëm ishte kryeministri Edi Rama, por ku mungoi në fakt Sali Berisha, i cili në seancat e më parshme le themi ka qenë personi që ka dirigjuar të gjithë kaosin. Edhe me mungesën e tij, duke se foltoria është e qartë në çfarë do të arrijë në seancat plenare apo jo, çka do të thotë edhe në seancën e sotme, ku parashikoi të ishte që ka qenë duhet të ishte një seancë tepër e rëndësishme, prap foltoria ka bërë kaos edhe rëmuj apo jo. Nuk ka nevojë Sali Berisha të jetë fizikisht e pranishëm seancë për të aplikuar atë që është një skenar tashmë i qartë dhe as pak surprizues i opozitës dhe i grupimit Berisha-Bardhi. Është e vërtet, sot mungoi Sali Berisha bashkë me njerëzit më besnik të tij, Flamur Nokën, Albana Vokshin dhe Edi Palokën dhe Elda Hotin e po ashtu dhe Gezmend Bardhi, ata u përjashtuan se të hënën aplikuan një skenar bllokues në parlament. Por kjo nuk bëri sot të pamundur vijimin e episodeve të përsëritura edhe të pasuruar me element të rinj. Garda Republikës kontrolloi fizikisht deputetët, u kontrolloi xhupat, u kontrolloi çantat, por përsëri ata kanë mundur të fusin seancë plenare flakadan, por kësaj radhe shtuan edhe kapsollat apo shashkat që ishin rreth 4 shpërthime në seancën plenare. Çfarë kanë bërë që aktualisht në Kuvendin e Shqipërisë të mbrin ekspert të kriminalistikës për të marrë të gjitha prova që mund gjenë aty të shpërthimeve të këtyre kapsullave baruti apo dhe për të parë se që si mund të ekzaminojnë elementet tjerë të provu e shmëris për të parë dhe kamarët e sigurisë për të administruar ato për të vëmë për para përgjegjësisë aj sa mund të vihen ata që ishin protagonistët kryesor. Nëse përmendem disa nga emrat që ishin sot aktivistët më të mëdhej në këto aksione, ishte zoti Ervin Saljani, po ashtu ishte deputeti Bledon Albati dhe Aslan Dogjani, edhe eksponent të tjerë, po ata tre po themi ishin protagonistët kryesor të ndezës së flakadanëve apo të shpërthimit të kapsollave. Gjithsesi ne kemi parë që në fund të çdo seancë plenare vin këtu ekspertë të policisë për të grumbulluar dhënat dhe prova që mund të bëjnë ndikim në përgjegjësi penale, por nuk kemi parë që përpara drejtësisë të thirren deputet që kanë qenë protagonistë për këtë çështje, përjashtuar vetëm rastin kur Bledon Albati dhe Vullnet Sinaj u thirrën nga SPAK-u sepse ata paditën njëri tjetrin për një grushtim që ndodhi në seancën plenare. Ndërkohë që seanca e sotme ishte rreth 8 minuta, nuk pati asnjë diskutim. Herë të tjera Partia Socialiste ka tentuar të zhvillojë mes zhurmës ndonjë diskutim të shkurtër nga ana e eksponentëve të saj. Sot nuk foli asnjëri. Me praninë e kryeministrit Rama u kalua menjëherë në votim dhe u miratua e gjithë paketa fiskale, i gjithë buxheti i shtetit pa asnjë diskutim, duke marrë përgjithsisht ose mesatarisht rreth 75 vota që takojnë Partisë Socialiste dhe mbështetësve që jep Partia e Tom Doshit. Ndërsa në seancë plenare mungoi Lulzim Basha, kishte vetëm pak përfaqësues nga grupi i Bashës, si Frutura Açka apo Argja Galliu apo Meta Bakiu, të cilët ishin të pranishëm seancën plenare, por nuk ishin aktiv në këtë aksionin, po themi që tenton të bllokimin. Në çdo rast ata votuan kundër buxhetit, duke mos surprizuar, po themi me një lëvizje vote, duke edhe ata duke qëndruar kundër paketës fiskale që qeveria ofroi, dhe u mbyll kështu seanca plenare për të rikthyer sërish pas një jave. Por në përfundim të mbledhjes, nga ana e opozitarëve foli Ervin Saljani, i cili justifikoi qasjen bllokuese. Zoti Saljani ishte po themi një nga protagonistët kryesor ditës që u shfaqi edhe Majka Rrigeve në një moment caktuar, sepse Garda Republikës tentoi të bllokonte mbledhjen pirë të Karrigeve, po ata ja dolën që ta bëjnë sërish një aksion.
Ndërsa nga ana e Partisë Socialiste, foli kryetari i grupit Bedi Çuçi, i cili shpërfilli thritën ndërkombëtarëve për dialog, duke thënë se pavarësisht se kjo është një situatë e papranueshme, ai vjen ide se parlamenti ose seanca plenare nuk është shumë e rëndësishme pasi diskutimet e ligjeve për fritë buxhetit bëhen gjerësisht në komisione, dhe se tha se Partia Socialiste nuk e vendos agendën bazuar mbi atë çfarë thonë ndërkombëtarët, të cilët kanë bërë një thirrje për dialog. Partia Socialiste shpreh në parim dhe dëshmërim për dialog, por vetë nuk ka ndërmend, sipas atij Çuçit, të ftoj diku pasi tha atij Çuçit ne jemi në çdo forum të kuvendit, ata mund të vinë dhe mund të flasim së bashku. Misiona ekonomit, falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë. Ndërkaq, Shkëlzim Berisha do të thirret më datë 14 dhjetor në gjykatën e posaçme në procesin për shpërthimin e Gërdecit. Djali i shkryeministrit do të pyetet si dëshmitar në gjyqin ku i Panteru është ish-ministri i mbrojtjes. Shkëlzim Berisha dhe Aldo Bumçi janë pyetur edhe gjatë hetimeve paraprake në lidhje me faksin me shënimin për Shkëlzenin. Seanca e sotme u shtyp pas kërkesës së Fatmir Mediut për të qenë i pranishëm në proces, pasi sot e kishte të pamundur për shkak të seancës parlamentare për votimin e projekt buxhetit. Në seancën e radhës më 14 dhjetor do të jenë 7 dëshmitar të mbetur nga lista e prokurorisë. Mbrëmjen e djeshme në gjithë vendin ka patur një aksion të policisë për bllokimin e lorave të fatit. Do të lidhemi këto momente me kolegun Roland Beqyre, pasi edhe në Korçë është shtrirë ky aksion ku ka patur edhe persona të arrestuar. Roland, të përshëndes, çfarë ka prodhuar ky aksion i policisë sa i përket qarkut të Korçës për lorat e fatit, sa persona janë arrestuar apo akoma më tepër dhe çfarë u është gjetur këtyre personave gjatë kontrolleve që kanë ushtruar policia? Përshëndetje, atëherë gjatorëve të natës së djeshme në të gjithë drejtorinë e policisë qarkut të Korçës është ushtruar kontroll nëpër lokale që ushtronin aktivitetet paligjshme, siç ishte ajo e lojrave të fatit, kryesisht ishin lojra basket sportive. Pati kontrollet të policisë në bashkinë e Korçës, në të Pogradecit, në Devollit. 20 persona, sipas informacioneve paraprake, bëhet me dije se janë shoqëruar në ambientet e komisariatit të Korçës, ku vetëm 9 persona prej tyre janë proceduar penalisht. Janë kryesisht pronar dhe administrator të lokaleve që ambientet e tyre i kishin vendosur përveç shërbimit bar kafe edhe në shërbim të lojrave të quajtura të paligjshme dhe ishin kryesisht ato të basteve sportive të vendosura nëpërmjet celularit ku lokalet të lojtarëve ju vendosin në dispozicion gjithë infrastrukturën e tyre, qoftë numrin e llogarisë, qoftë telefonat celular ku vendoseshin baste sportive. E duhet me thënë se fillimisht nga bëjmë me dje burimet policisë Korçës, nga ana e shërbimeve të inteligencës policisë, ishin identifikuar, ishin lokalizuar lokalet të sportive. Ndërkohë që vetëm ditën e djeshme u bë me dje se ishin këto lokale që u kontrolluan parët ku u shoqëruan edhe administrator, por edhe lojtarëve. Në fund, pati edhe disa procedime penale në gjendje të lirë që do ndiqen kryesisht ata që luanin me këto baze sportive, ndërsa për administratorët dhe për pronarët e këtyre lokaleve, ata do të ndiqen penalisht ku duhet të përballen me... Roland, edhe njërë, sa subjekte janë goditur, pra, le të themi, sa lokale ushtronin këta aktivitet, ka një numër, ka një shifër? Deri tani, pra janë 9 lokale që organizonin në këto lojrat në mënyrë të paligjshme. Në tërë drejtorinë e qarkut të Korçës. Gjithë ata do të përballen me akuzën për para prokurorisë për organizimin e lojrave të fatit në mënyrë të paligjshme. E kuptoj. Mirë, Roland, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë. Faleminderit. Ndërkohë, sot në Lezhë është mbajtur edhe seanca gjyqësore në ngarkim të Alex Lulashit, e cilit banesën e tij e kishte kthyer në një bazë për furnizimin
e grupeve kriminale. Pra kujtojmë që 40 vjeçari modifikonte disa motomjete të cilat përdoreshin nga grupe kriminale për të kryer krime. Ndërkohë në këto momente ne do të lidhemi me kolegun Gjergj Figuri për të mësuar në fakt se çfarë ka caktuar gjykata e Lezhës, çfarë mase sigurie ndaj 40 vjeçarit dhe nëse ka të tjera detaje rreth aktivitetit të tij. Lidhemi në këto momente. Gjergj. Të përshëndes. Atyre, së pari, çfarë u caktua ndaj 40 vjeçarit? Çfarë mase? Gjykata Lezhës referuar edhe pretendën se prokurori Sabri Kastati ka lënë në burg 40 vjeçarin Alex Lulashi, i cili në banesën e vjetër të tij në fakt gjetën makina një të mëgërrikë dhe sendet të tjera që dyshorëshin se mund përdorëshin nga grupe kriminale. Kërë ka qenë në fakt vendimi gjykatës brenda ditën në sotme, drejt në përfundim të hetimeve që do të kryen nga prokuroria për këtë rast, ndërkohë që tashmë të gjithë provat e sekuestruara, ashtu si dhe kamerat e sigurisë që do të shikohen nga ekspertët në ngritur për këtë çështje, do të analizohen për të parë nëse ka padur një përfshirje të 40 vjeçarit, apo është, si që ka thënë edhe ai në deklaratën e parë, ashtu dhe ditën e sotme, që ai merre me vlerën dhe shitjen e këtyre mjetëve, por që nuk ka bashkunuar me grupe kriminale, të pak në kjo ka qenë deklarata e tij, me pretendimin se ai kryente një aktivitet për të cilin paguaj, por që nuk ishte dieni nëse këto mjetet do të përdoreshin për aktivitete kriminale apo të tjera veprimtari të kundërligjshme. Në fakt, referuar edhe asaj çfarë prokurorët kanë zbuluar në pak në burës të Kurvinit, në banesën e vjetër të 40 vjeçarit, ka provat mjaftueshme që kanë hedhur dyshime që kjo bazë mund të përdorej nga grupet kriminale pikërisht për të ndryshuar shasit e mjetëve motorike në mënyrë që ato të mos identifikoheshin më pas nga policia në momentin që do të gjeshin, ashtu si edhe targat e vjellura që në pak të rezultojnë të gjitha të denoncuara, ashtu edhe disa mjetet të tjera një përdorimshe që sipas hetuesve në pak janë ato që përdoren kryesisht për grabitje të ndryshme dhe më pas. Po ndërsa 40 vjeçari Gjergj ka mohuar për shirin e tij, pra ka mohuar se bashkëpunon me grupe kriminale dhe ka thënë që unë nuk e di nga vinin këto motomjete, unë thjesht i modifikoja. Vet policia çfarë ka zbuluar? Sepse ky është një arrestim shumë i bujshëm, ëh, ne e dim që fushkuqja, shpeshherë fushkruja kanë qenë edhe baza her pas here ku strehohen apo vinë edhe grupet kriminale. Kështu që arrestimi i tij mund zbardh shumë ngjarje. Vet grupi i tij mor çfarë ka zbuluar? Në fakt, për të shkuar të banesa të veçare, policia kishte marrë informacionet. Dërko, Gjergj, ndjes, Gjergj, unë të falenderoj, më duhet të shkëputem pak, pasi kemi një ngjarje të rëndë, që sa po ka ndodhur në qytetin e Thirrit, bëhet me dije se ka patur të shtëna me armë zjarri, dyshohet se ka viktima, megjithatë ende nuk e kemi shumë të konfirmuar nga policia, pasi është një ngjarje që sapo ka ndodhur, këto janë dhe pamjet që vijnë nga vendi i ngjarjes, të siguruar nga kolegja Valbona Davidi, e cila ka përcjell edhe lajmin në kohë reale, shohim që është këto janë pamjet të marra nga vendi i ngjarjes, i është vendosur edhe perimetri i sigurisë, kanë mbërritur edhe policia. Pra kjo është edhe rruga ku janë dëgjuar të shtënat me armë zjarri dhe dyshohet se ka një person të vrarë. Nuk dim ende kush mund tjetë person i vrarë, emrin e ti, apo edhe shkaqet, pasi sekundër e thashtë dhe pak mësi, për më duhet të theksoj, është një ngjarje që sa po ka ndodhur në qytetin e Thirrit. Këto janë pamjet që ka sjell kolegja Valbona Davidi, me cilën ne do të kemi edhe një lidhje të drejtë për drejtë me të pak çaste më vonë për të mësuar pak më tepër. Do t'i lëm akoma më tepër kohë kolegës Davidi për të marrë më shumë informacione dhe për të na përcjell drejt për drejt. Ngjarja ka ndodhur vetëm pak çaste më parë. Shohim që ka kalimtar, ka qytetar të cilët afrohen në vendin e ngjarjes. Ja makinat parkuara, ka shkuar dhe policia ku ka rrethuar edhe zonën, shoj makinën e policisë në këto momente, personat të cilët të grupit e tymor, por edhe të kriminalistikës që vrapojnë për të kryer edhe veprimet e para, dyshohet për një viktim, thot kolegja, por ende nuk dim shumë gjëra. Ky prej është edhe lajmi i fundit që vjen nga Thirri.
Mirë, do të kemi vetëm një shkëputje shumë të shkurtër, për pak sekonda do të jemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë me këtë ngjarje të rëndë. Mos u largoni. Thyrë në transmetim të drejtë për drejtë, vijoj me lajmet krau i djathtë i Dritan Recepit është vënë pranga në Maqedoninë e Veriut pasi ishte në kërkim në Ekuador. Remzia Zemi nga Kosova dyshohet se është ai autori i vrasjes së shqiptarit Ilir Hidri 6 vite më parë. Përveç se për këtë vrasje në Ekuador, ai akuzohet edhe për trafik kokaine drejt Europës. Remzia Zemi nga Kosova, i cili kërkoi në Ekuador për vrasjen në këtë vend të shqiptarit Ilir Hidri në maj të vitit 2017, është arrestuar në Maqedoninë e Veriut. Kapja e tij u bë në bashkëpunim me Interpol, ndërsa autoritetet ekuadoriane kanë bërë një kërkesë ekstradimi për Azemin, i cili në Ekuador po hetohet për veç vrasjes së shqiptarit Hidri edhe për trafik të sasive të mëdha të kokainës. Ekzekutimi i Ilir Hidrit ndodhi vetëm pak ditë pas një atentati që u bë Remzia Zemit në qendër të Guayaquilit. Autoritetet ekuadoriane besonin se vrasja erdhi pas konfliktit që Hidri kishte me Remzia Zemin për trafikun e kokainës nga Amerika Latine drejt Europës. Remzia Zemi, një nga autoritetet ekuadoriane si krahu i djathtë i Dritan Recepit, shqiptari të shumë kërkuar që u vu në pranga disa javë më parë në Stamboll. Në vitin 2014, Azemi ishte arrestuar gjatë një operacioni antidrog së bashku me Dritan Recepin dhe 11 të tjerë, përfshirë shqiptar e ekuadorian. Ata akuzoheshin për trafikimin e një ngarkese prej 278 kg kokainë në Quito. Banda Azemit akuzoi për ruajtjen e sasive të mëdha të drogës në Guayaquil, të cilët i kishin bërë gati për të sjellë në Europë. Në fund të vitit 2017, Azemit u bë një atentat në qendër të Guayaquilit, por mundi të shpëtonte. Vitet e fundit sipas autoriteteve në Ekuador kanë borritur shumë shqiptar që dyshohet se shërbejnë si ura lidhse mes bandave të drogës dhe janë përgjegjës për të nisur tonelata kokainë nga Amerika Latine në drejtim të Europës. Blendi Teta tregoi në gjyqin ndaj vëllezërve Duka për vrasjen e Santiago Malcos se Ervis Martinaj e kishte kërcënuar me vdekje duke i kërkuar vendodhjen e tyre pas krimit të ndodhur në rrugën e Porcelanit ku humbi jetën miku i tij. I dënuar me 25 vite burg për këtë vrasje, Teta tha se ai nuk kishte dieni për atentatin. Në procesin që po zhvillohet në gjykatën e posaçme në ngarkim të vëllezërve Leonard dhe Elis Duka, si dhe katër personave të tjerë të martë të pandehur për vrasjen e ish-policit Santiago Malco, ka dëshmuar Blendi Teta. Viktima njihet si mik i ngushtë i të zhdukurit Ervis Martinaj, ndërsa Blendi Teta, që është dënuar me 25 vite burg si bashkëpunëtor në këtë ngjarje, ka treguar dhe për përplaset që ka patur me grupin e Martinaj. E kam takuar Ervis Martinaj te KTC në një lokal në katë dytë. Ai ishte aty me disa nga antarët e grupit të tij, mes tyre edhe Erigers Mihasin. Martinaj më tregoi videon time kur po prisja taksim pranë spitalit. Aty më kërcënuan dhe më kërkoi të tregoj për vëllezrit Duka. Më pas më ka marrë dhe nën kërcënimin e armëve më kanë dërguar në një bodrum në Sauk. Aty më kanë kërcënuar duke më thënë që të tregoja se kush ishte i përfshirë në ngjarjen e Malcos dhe ku rrinin vëllezrit Duka. U kam sqaruar se nuk di asgjë. Martinaj dhe grupi i tij më kërcënuan se do më vrisnin dhe do më murosnin. Teta dëshmoi në gjykatë se Martinaj kishte ofruar deri në 500.000 euro me qëllim që të dëmtonte vëllezërit Elis dhe Leonard Duka, duke treguar se kjo gjendet në komunikimet Sky dhe EncroChat. E nderuar gjykatë, dua që t'i bëj një pyetje prokurorit. A mund të më thoni kush është personi me pseudonimin Tigri tek Sky EncroChat që ka dhënë 500.000 euro për të fundosur vëllezërit Duka? Për vrasjen e Santiago Malcos është dënuar me 28 vite burge dhe Ilir Selmani, ndërsa vëllezrit Duka si dhe Fatmir Hyseni, Oltion Logu, Aleksandr Maxhaku dhe Dritan Agaj, procesi po zhvillohet veçmas. Leonard Duka është arrestuar në fillim të këtij viti në Belgjik, ndërsa SPAK kanë nisur procedurat për ekstradimin e tij drejt vendit tonë. Mirë, në vijim do të flasim pak për numrin e personave të prekur nga diabeti. Në Gjirokastër është shtuar numri i personave të cilët janë të prekur nga kjo sëmundje dhe aktualisht atje numërohen se janë 1500 persona që vuajnë nga sëmundja e diabetit. Lidhemi në këtë moment me kolegun Elidon Berberi për të mësuar rreth shkaqeve për shtimin e numrit të prekurve nga diabeti. Elidon, të përshëndes. Ti ke biseduar edhe, e ke këtë statistikë, sigurisht që ke biseduar edhe me mjek atje, si e shpjegojnë ata, përse kemi këtë shifër?
Fatkeqësisht, shifrat janë gjithmonë në rritje nga viti në vit në Gjirokastër, ku për këtë periudhë në sipas statistikave të marra pranë njësisë së kujdesit vendor shëndetësor, flasim diku tek 1500 persona, ku kjo shifër konsiderohet ndoshta për fat të keq edhe më e lartë pasi jo të gjithë personat të kryejnë periudikisht kontrollet mjekësore, që ka konsiderohet edhe si një nga ato gjëra primare të specialistëve për çdo individ apo qytetar, sigurisht edhe pa patur simptoma të kësaj sëmundje, për të patur në kontroll shëndetin e tyre. Në qoftë se do të i referohemi statistikave të ndara në Gjini, ato thuajse janë diku të barabarta, por kemi një shifër pak fare më të lartë tek femrat, dhe sigurisht kjo sëmundje cila po përhapet fatkeqësisht jo vetëm në Gjirokastër, por edhe më gjerë shënohet tek personat të moshës mbi 40 vjeç, ku aktiviteti fizik dhe konsumi i produkteve ushqimore të kategorisë më të lartë ushqimore që ato ofrojnë, janë dy nga arsyet e kryesore që ka duhet të ketë parasysh një qytetar. Po sigurisht ajo që i mëshohet faktit edhe nga ana e specialistëve dhe mjekve është mbajtja nën kontroll e kësaj sëmundje, që në fillimet e saj pa e lënë atë të avancojë më tej, pasi është një sëmundje që shoqërohet deri në humbje jete, dhe në qoftë se do t'i referohemi edhe zonave rurale, sigurisht që në këto të fundit të kujdesi shëndetësor ndoshta është pak edhe kontrolli mjekësor është pak më i ulët se pjesa urbane dhe më e zhvilluar e qytetit. Sipas tyre, simptomat e para të kësaj sëmundje të rënd janë tharja e pytit, dhimbja e gjymtyrve apo edhe uria e shtuar, dhe pa. Në momentin e parë që një qytetar mund të ketë këto simptoma, duhet të drejtohet më njëherë pranë organave shëndetësore. Po. Kuptoj. Ndërkohë, edhe një pyetje të shkurtër, po shumë shkurtë Lidon, pasi kemi të tjera zhvillime. A ka fëmijë të prekur? Kjo sëmundje shfaqet më tepër tek personat mbi 40 vjeç. Për fat të mirë, në këtë aspekt nuk janë regjistruar raste kësaj moshe apo më tepër. Ky është lajmi i mirë. Ky është lajmi i mirë. Mirë, Elidon, unë të falenderoj për raportimin tënd të drejtë për drejtë nga Gjirokastra për të folur për një sëmundje që sa vjen e shtohet edhe prek më tepër njerëz. Mirë, ne do ndalim edhe një herë, tek ngjarja e rëndë që ka ndodhur pak çaste më parë në qytetin e Fier. Tashmë kemi një njoftim të policisë dhe kemi një viktim të identifikuar. Ai është 41 vjeçari, Elton Javori. Elton Javori, ky është personi i cili është ekzekutuar me armë vetëm pak çaste më parë. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 11 në lagjen 16 prillit, teksa është ekzekutuar me armë zjarri 41 vjeçari banues në Fier. Ndërkohë që policia ka shkuar më njëherë në vendin e ngjarjes për të identifikuar autorin apo autorët, pasi ende nuk dihet se sa persona ka marrë pjesë në ekzekutimin e tij. Pikat e kontrollit janë ngritur thuajse në çdo aks të qytetit të Fierit, por edhe në rrugët që lidhin dhe janë hyrë dhe dalje të këtij qyteti për të kapur autorët, po bëhet gjithashtu kreja e të gjithë zonës përreth vendit të ngjarjes. E themi edhe një herë që personi i cili ka humbur jetën është Elton Javori, 41 vjeç. Sikundër thon edhe burimet, dyshohet që edhe babai 41 vjeçarit është po ashtu një person i cili vite më parë ka humbur jetën, edhe ai është ekzekutuar. Çka do të thotë që është një ngjarje që lidhet me një zinxhir hakmarit, paktën këto janë dyshimet e para nisur edhe nga historia e familjes Javori. Megjithatë, nuk duhet të nxitohemi për dalë konkluzione, pasi do të jetë grupi hetimor dhe policia e cila do ta zbardhë dhe do të gjejë edhe shkaqet e kësaj vrasje. Kolegja Valbona Davidi, sigurisht edhe kolegu Irvin Leka, dy gazetarët tanë të cilët po merrem me këtë ngjarje për cilën her pas here edhe informacione do të kemi edhe raportime të drejtë për drejtë apo kolegja Davidi të mbëri në vendin e ngjarjes, ndërkohë që kolegu Ervin Leka na njofton edhe për emrin e të vrarit, bëhet fjalë për Elton Javorin, ndërkohë thuhet se ngjarja ka ndodhur në derën e shtëpisë.
Mirë, do të kemi një shkëputje shumë të shkurtër, i kthehemi sërish me këtë ngjarje. Mirë, do të shkojmë një herë në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit për ndjekur drejt për drejt konferencën për shtypë sa i përket aksionit kundër lorave të fatit të zhvilluar mbrëmjen e djeshme në të gjithë vendin e ndjekim. Përdojmë po. Dhe me letra bigjolli, 184 celular, 25 njësi kompjuterik, Zara, 174.000 lek, 20.434 euro dhe 11.360 pound që shëbenin lorave të fatit. Si dhe një sasi kanabesi, municioni, luftarak, një pistolet pneumatike, një mjet prerëstit dhe një atomjet. Në bashkëpunim me prokurorinë e jurisdiksionit përgjithshëm, vjen puna për identifikimin dhe nxjerrja para përgjegjësisë penale dhe të shtetit të tjerë të implikuar në këtë veprim të kundërligjshëm. Mega operacionet dhe operacionet e një pasnjëshme të zhvilluara së fundi nga policia e shtetit, si rezultat i të cilëve janë sekuestruar qindra armë zjarri, lëndë narkotikë, heroin, kokainë, kanabis, droga sintetike e tjera dhe municione luftarake, si dhe janë goditur tentative trafiku të drogave dhe armëve të raste të kontrabandimit të madhe, për ballimin me suksesin e sezonit turistik, goditja intensive ndaj kultivimit kanabis sativa, paketa për sigurinë në shkolla, plani operacional Filiza, për kontrollet në kopshe dhe qerë, kanë rritur më shumë parametrat të sigurisë në vend dhe kanë përmirësuar imazhin e policisë të qytetarëve dhe partnerët ndërkombëtar. Gjithashtu, përzgjedhja e policisë shtetit në garë me 64 agjenci të tjera policore ndërkombëtare, si partneri më i mirë ndërkombëtar i homologëve britanik, nderimi me titull Excellence 2023, çmime dhe vlerësime të tjera të shumta të policisë shtetit nga 10 partnerët ndërkombëtar, dëshmojnë në rritjen e profesionalizmit, angazhimit dhe përkushtimit policisë shtetit. Mbi të gjitha, dëshmojnë se policia e shtetit është tashmë një partner i besueshëm dhe i barabartë me policitë e vendeve euroatlantike. Të nderuar qytetarë, së pari në emër të policisë shtetit, dua t'ju shpreh mirënjohjen për mbështetjen dhe besimin tuaj gjatë përmbushjes së detyrave tona në funksion të garantimit të rendit dhe sigurisë publike, si dhe përgoditjen e palishmërive në çdo formë të shfaqjes së tyre. Njëkohësisht, dua t'ju garantoj se policia e shtetit është vendosur për të çuar më tej procesin e vetë pastrimi në bashkëpunim me agjencinë mbikëqyrës policore, me qëllim krimin e një trupe policore me integritet lartë moral dhe profesional, e cila do të sjellë rritjen e besimit të qytetarët të policisë së shtetit dhe vjedhimisht rezultate më të mira për parandalimin dhe goditjen e krimit. Gjithashtu, policia e shtetit është tërësisht angazhuar për të forcuar bashkëpunimin me agjencitë nisbatuese brenda dhe jashtë vendit në funksion të goditjes së krimit organizuar dhe terrorizmit. Së fundmi gjej rasta të falenderoj prokurorinë e jurisdiksionit përgjithshëm dhe prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar për bashkëpunimin e shkëlqyer në luftën kundër krimit. Ju falenderoj. Falenderoj për pyetjen. Procesi i vetë pastrimit policisë mbetet një ndër prioritetet kryesore të drejtorisë përgjithshme të policisë dhe mua si drejtori përgjithshëm. Aktualisht, pavarësisht shkrimeve në media për dorëheqje nga punonjës policie për vetë deklarime të kësaj natyre, nuk ka të tilla. Qoftë dhe një vetëm po tjetër, absolutisht drejtori përgjithshëm i policisë nuk rezervohet për të marrë vendimin që duhet marrë për përjashtimin. Aktualisht ne jemi në bashkëpunim të ngushtë me prokurorinë e posaçme për çështjet për cilën trajtohet gjërësisht media, por hetimet vazhdojnë. Do të bëjmë një
Po kemi marrë njoftim në lidhje me ngjarjen e ndodhur në qytetin e Fierit. Aktualisht grupi hetimor duke kryer të gjitha veprimet hetimore, janë marrë të gjitha masat për kapjen e autorit. Tashmë e kemi të identifikuar autorin, po punojmë për sqarimin e rrethanave dhe motive që kanë çuar në këtë krim të rëndë. Ju siguroj që brenda një kohe të shkurtër policia e shtetit në lidhje me rastin do të vë para drejtësisë autorin e kësaj ngjarje të rëndë. Ju kam pyetur nëse është marrë mas nga familja e shkollës së cilën janë bërë akuza në shkrim që mos vijojë kësaj. Pas pyetjes time në punoj shumë, u vranë në përdim Leksakaj, Leksakaj dhe pikërisht ishte vijimi sa gjithë sa akmatis. Pas të Leksakaj, ku është pyrë në njën tjetër një, kësë janë marrë masët e duhera, për familjen tjetër që të mos vijojë kësaj, por rezultoj që nuk kam dollë kështu për shkak se në një tjetër nga disi Gulaj fatisi shumë bjetër. Ne si polici patën, ju si polici do vjoni, pinonon në vitimat, ato të shkoni masë dhe sigurës. Falenderit. Falenderit për pyetjen. Unë ju pranoj çdo lloj adresimi në lidhje me të, por askush nuk ka drejtë që në raste të tilla të bëjë aludime në lidhje me ata që ka pret policia për numërë viktimën. Policia asnjëherë dhe në asnjë rast nuk e dëshiron një gjë të tillë. Ne punojmë intensivisht me prokurorinë e jurisdikcionit përgjithshëm lesh dhe në nivel qendror të drejtorisë përgjithshme për parandalimin dhe goditjen dhe zbulimin e autorëve të dyja ngjarjeve, për të cilët ne jemi në punë e sipër. Ju siguroj që në asnjë rast nuk duhet dhe për asnjë arsye të etiketoni me të tilla çështje dhe do duhet që ju të ngrini imazhin e policisë në raport me punën, kontributin e tyre për ato çka të bëjnë. Ju falenderoj. Falenderoj. Ditë mirë. Mirë, ishte kjo deklarata konferenca për shtypje drejt për drejt e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, zoti Trumbullaku, i cili në fakt foli qoftë për aksionin kundra lëreve të fatit, por edhe për shumë tema të tjera. U pyet nga gazetarët për ngjarjen që ka ndodhur vetëm pak çaste më parë në qytetin e Fierit, ku një 40 vjeçar ka mbetur i vrarë dhe ka deklaruar se policia ka identifikuar dhe shumë shpejt do të kemi një arrestim sa i përket autorit të kësaj vrasje. Kolega Valbona Davidi ka mbërritur tashmë në vendin e ngjarjes, lidhemi në këtë moment. Valbona, të përshëndesje, pikërisht në rrugën aty ku ka ndodhur edhe ky ekzekutim. Të lutem më tepër detaj. Kemi identifikuar viktimën, megjithatë na trego pak rreth autorëve apo shkaqeve të këtij ekzekutimi, sigurisht edhe dinamikën. Në fakt, jemi në minutat e para, sepse ngjarja ka ndodhur rreth orës 11, të paktën e konfirmuar kjo edhe sipas policisë së Fierit në komunikatën për shtyp që bëri të ditur pak kohë më parë, është pikërisht kjo rruga ku ka ndodhur ngjarja. Në fund të kësaj rruge është vendosur edhe pjesa tjetër e shiritit të sigurisë. Pra, këtu ku tani dhe pjesa tjetër bëhet fjalë për afërsisht për një distancë prej 50 metrash. Ngjarja ka ndodhur pikërisht aty ku ne shohim ekspertët, të cilët janë duke vëzhguar vendin e ngjarjes. Ajo që mund të themi është se po, është një ekzekutim dhe bëhet fjalë për një 41 vjeçar i cili është ekzekutuar me armë të zjarri, pistolet. Pikërisht këtu në lagjen 16 prilli, në këtë rrugë që nuk ka frekuentim të lartë automjetesh apo edhe kalimtarësh, është një rrugë e qetë, duhet thënë, është një rrugë që ndoshta është zgjedhur prej autorit apo autorëve për të kryer ekzekutimin. Bëhet fjalë për 41 vjeçarin Elton Javori, i cili mendohet ose dyshohet se është ekzekutuar me motivin e larjes e sapeve. Të paktën kjo mund të thuhet në këtë moment që flasim, sepse të dhënat nga policia e Fierit janë të hermetizuara, duke qenë se sikurse e bën të ditur edhe drejtues të policisë, bëhet fjalë për autor të identifikuar dhe që po kërkohet në këtë moment që flasim. Po kërkohet nëpërmjet postbllokeve të shumta që janë ngritur. Sigurisht që është një mekanizëm i ngjashëm me ato që ka ndodhur edhe në raste të tjera të ngjashme në Fier, bëhet fjalë për vrasje të tipit mafioz ku autorët largohen me, apo autori largohen me automjet dhe më pas
e braktisin atë duke djegur ose duke shkatruar. Po kjo sigurisht vetë për të parë sepse ende nuk kemi të dhëna për autorin. Pritet që policia me çfarë ka lëvizur Valbona me autorët? Me çfarë ka lëvizur? Nuk i kemi këto të dhëna fabula. Nuk ka patur dëshmitar? Me automjet sigurisht, po nuk i kemi këto të dhëna. E kuptoj. Ndërkohë, edhe një tjetër njoftim, meqense citove pak më sipër që ka shumë pika kontrolli, edhe kolegu Eltonika raporton që pika kontrolli janë ngritur gjithashtu edhe në qytetin e Vlorës, në hyrje të këtij qyteti. Janë forca të shumta të policisë, por edhe të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, të cilat po ushtrojnë kontrolle, thot kolegu Nika, edhe në hyrje të Vlorës, çdo automjeti që hyn e del në këtë qytet për të bërë të mundur edhe kapjen e këtij autori, ku vetë policia dhe drejtori i përgjithshëm Rumbullaku ka thënë se tashmën e kemi të identifikuar, pra autori është identifikuar. Pak çast më parë Valbona ka patur një deklaratë të drejtorit të përgjithshëm policisë së shtetit, teksa ka thënë se autori i vrasjes në Fier është identifikuar dhe policia po punon për kapjen e tij. Nëse mund të flasim për të shkuarën e viktimës Elton Javori, dim diçka për të? Është një person me precedent, ka patur konflikte, po? Ajo që dihet jo zyrtarisht është se po kemi të bëjmë me person jo vetë me precedent, po të afërm të tij me precedent. Ajo që dihet jo zyrtarisht, por gjithsesi këtë duhet ta konfirmojmë përpara se ta themi publikisht. Por ajo që është e sigurt është se kemi të bëjmë me një ekzekutim të pastër të tipit mafios, pra të një ekzekutim për gjakmarrje apo larje sapesh. Kjo është ajo që na është thënë të paktën në minutat e para nga policia e Fierit dhe që ne mund ta themi tani, sigurisht që duke qenë ngjarje të tilla, të cilat janë edhe delikate, jo vetëm për faktin se duhet jemi të saktë në dhënien e informacionit, por edhe për faktin se kemi të bëjmë me një ngjarje që sapo ka ndodhur dhe sigurisht që familjarët janë të përfundueshëm në këtë rast. Ndërkohë, sa shohim sa mund të shohim edhe nga pamjet Valbona që ti solli që kryet herës në fakt dhe për këtë dua të falenderoj që ke qenë ndër të parat që ke sjell lajmin dhe pamjet nga vendi i ngjarjes. Duket që është një lagje e banuar, pra ka banesa dhe nuk ka biznese. Çka do të thotë? Mungojnë kamerat e sigurisë apo jo? Po, e thashë edhe në fillim të kësaj lidhje që këtu kemi të bëjmë me një rrugë e cila nuk ka frekuentim të lartë, është një lagje periferike e qytetit, pikërisht lagje a 16 prillin afërsi të asaj që quhet zona industriale, ishë zona industriale e Fierit, sikur se shojmë edhe nga pamjet jo vetëm që nuk ka kamera, por duket se nuk ka dhe frekuentim të ndërkohë, lartë. Ndërkohë, 21 vjeçari jetonte në këtë, banonte në këtë lagje, çka do thotë zhvrarë le themin deri në shtëpisë? Mbetet për të nuk e dim apo nuk është kështu? Mbetet për të parë, okay. Por nuk e dim nëse është kështu, por nuk e dim nëse është pikërisht kjo rruga ku banonte. Pra është lagja. Lagja dihet nga ato që unë thash, burime të pakonfirmuara, burime jo formale të policisë, që bëhet fjalë për 41 vjeçarin Elton Javori, i cili është i afërm i personave me precedent penal të njohur në Fier për aktivitetin e tyre, apo precedent të mparshëm me ngjarje të mparshme kriminale, ku mund të jenë përfshirë në vrasje të tjera ose janë viktimë e ngjarjeve të tilla, është lagja ku banojnë këta persona, pra ta afërmi të Elton Javori, por nuk e di nëse kjo është rruga konkretisht, pra nuk e di nëse pikërisht në këtë rrugë banon të Elton Javori. Valbona, Davidi, unë të falenderoj për informacionet që përcolle në këtë lidhje, pastaj për këtë sa ngjarje, sigurisht që në transmetimet tona të drejtë për drejtë, do të kemi të tjera informacione dhe raportime të koleges Valbona Davidi dhe jo vetëm, por edhe të kolegut Ervin Leka, që po ashtu po merret me këtë ngjarje. Ndërkohë, si kundër thash pak çaste më parë, pika kontrolli janë ngritur jo vetëm në Fier, por edhe në qytetin e Vlorës. Lidhemi në këtë moment me kolegun Eltonika. Elton, je në një prej postobloqeve të policisë apo jo? Jam pikërisht në hyrje të qytetit të Vlorës, aty ku janë shngritur postobloku i policisë, janë forcat policisë së Vlorës, por dhe të FNSH-s, po hapem vetëm një moment për të parë pikërisht nga pas krave të mi, janë forcat e policisë, të cilat janë duke ushtruar kontrollen në gjitha automjetet të cilat vinë nga qyteti i Fierit. Pra jam pikërisht në daljet e autostradës Fier-Vlorë. Sa po hynë në qytetin e Vlorës, aty ku përfundon pikërisht autostrada, janë vendosur forcat të policisë së Vlorës dhe të FNSH-s duke ushtruar kontrollet të imta në gjithë automjetet, të cilat janë duke hyrë në qytetin e Vlorës. Të paktën nga informacioni i parë që sapo mora në momentin kur brita në vend pikërisht këtu në hyrje të autostradës, është që kontrollet janë duke ushtruar referuar edhe ngjarjes që ka ndodhur sot në qytetin e Fierit.
pikërisht duke u kontrolluar automjet apo dhe persona të dyshim, kjo duke patur edhe kontaktet edhe me policinë e Fierit. Normalisht do të vijojnë kontrole të pak në deri në i moment të dytë nga policia e Vlorës dhe forzat e FNSH-s këtu në hyrje të autostradës, kontrole cilat janë duke undalur imtësisht në gjithë automjetet cilat hynë në qytetin e Vlorës pra duke ardhur nga Fieri. E kuptoj, ndërkohë, dihet që zakonisht kur ka ekzekutimet paktën në ekzekutimet e viteve të fundit, sigurisht që autorët largohen edhe në qytete të ndryshme. Elton, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë, sigurisht do të kemi kontakt edhe në edicionet e tjera, pasi në këto momente do ndjekim një dëshmi të një prej banorëve. Regjia më ndihmon në këto momente, flasim për një banor në lagjen ku ka ndodhur ekzekutimi. Vetëm një, jo, i famë, da. Unë sa shim një mund. Këtu e kishte shtëpi? Këtu banonte? Ju e njifit? E njifit familjen? Familjen e këtij personi e njifit? Si, nëse ju e njohë kemë edhe. Si e njohë, si e njifit? Sa vile shumë e më këvushë. Si, atë e arma vëzit. Gjitë të shumë e më këvushë. Ka patur, kanë patur probleme apo ngjarje të tilla më përpara? Nuk kam dëgjuar asgjë. Ju i njihni si familje e qetë? Vetëm i njihni si familje. Shoke, kemi tim, kafe, rrim dhe mëve. Kur e mësove e ngjarjen? Kur e dëgjove që ndodhi kjo? Po, u sa dola nga shtëpia, më thanë që e rrëmë. Arë nuk dëgjova. Nuk dëgjova që e jo, jo. Të shojnë. Ju falëgjë. Po, Valbon. Po, familja. Banori i lagjës sot që nuk janë të gjuar armë, kështu që nuk përjashtohet mundësia që ti të përdorë një armë silenciator, apo jo, në këtë ekzekutim, për aq kohë sa nuk është zgjuar një krism në lagjën 16 prilli, aty ku ndodhet ekzekutimi. Është pikërisht kjo që dyshohet edhe nga policia, pikërisht fakti se është një vrasje organizuar, një ekzekutim i organizuar, dhe sigurisht përveç se kanë sjedhur rrugën, që përkon që të jetë edhe i përgjigjemi dhe pyetjes që bëre pak më parë, që po, këtu në këtë rrugë ndodhet banesa, por jo në vendin ku është bërë kryer vrasja. Sepse si pas banorit që ne kontaktuam tani, banesa e viktimës ndodhet në krye të rrugës, pra pikërisht në hyrje të kësaj rrugë, dhe fakti që është një rrugë e qetë, ndoshta ka përkuar dhe autorët e kanë zgjedhur për të kryer vrasjen dhe për të mos u identifikuar lehtësisht, por nga ana tjetër ndoshta është zgjedhur që të kryet vrasja pikërisht në pranë banesës së viktimës për të dhënë ndonjë mesazh të tipit të tillë që zakonisht jepen në ngjarje në ekzekutive të tilla për të dhënë mesazhe të motivit për të cilën shkruar vrasja që mund të jetë hakmarrje apo larje sapesh. Mirë, Valbon, unë të falenderoj për të gjitha informacionet që ti ke përcjellën këto raportime të drejtë për drejta nga vendi i ngjarjes, shkëputim nga kolegja Valbona Davidi, ndërkohë ne kemi ardhur në fund të Shqipëria sot, për më tepër, unë juftoj të klikoni në webin tonë abc.news.al, ku sigurisht të gjeni të updatuar të gjitha informacionet sa i përket edhe kësaj ngjarje të rëndë, por jo vetëm, për çdo zhvillim që ndodh edhe një në Shqipëri dhe jo vetëm. Ndërkohë, ka qenë vetëm një person i cili ka marrë pjesë në këtë ngjarje, është informacioni i fundit që vjen nga kolegu Ervin Leka, i cili sikundër e thash her pas here gazetarët tan sjellin informacione për ABC News në lidhje me këtë ngjarje të rëndë, pra njoftohet nga burimet e gazetarëve tan në ekzekutimin e 41 vjeçarit, ka qenë vetëm një person i cili ka marrë pjesë dhe dyshohet se ka qëlluar me silenciator. Mirë, si kundër e thash, her pas her, ne do t'jemi në përcjellje të informacioneve sa i përket kësa ngjarje. Do t'ket një shkëputje shumë të shkurtër. Kolega Kasandra Pali do të nisë lajmet orës 12. Qëndroni me ABC.